E mbjetura e sulmit me thik natën e gjumë gjatë të cilit bashkëshorti saj humbi jetën, e njeh autorin e krimit. Si e njohitët? E njohitët, e do vaspyrën. Kërë më ngulli e fikën në sytë, e njohitët. 23 vjeçare nuk i di ende që bashkëshorti Agim Seferi vdiq, herën e fundit e pa kur u zgjua e lemerisur, ndërkohë që agresori po e godiste me thik dhe shtrati ishte mbuluar me gjak. Jam zgjuar nga zhurma që po vërtiste burri. Dhe qova në këmbë, sa jam qova në këmbë, a i më zgjati thikën. Na edhe ti, tha. Ajo ndodhet ende në reanimacion e spitalit të Vlorës pasi veç plagëve të rënda, Dile Seraseli ka pësuar dhe shok psikologjik. Thotë se nuk kanë patur konflikte me autorin dhe se nuk ka dieni nëse një nga vajzat e saj kishte apo jo lidhje me të. Po ka dashur, po ku e di unë tani? Për ngjarjen e periferisë të Vlorës, policia arrestoi 23 vjeçarin Mario Bejdollari. Në qendër të hetimeve është vënë një borxh prej 170.000 lekësh, si dhe një raport dashurie mes njerës nga vajzat e çiftit Seraseli dhe autorit.